Gazetari dhe analisti Baton Axhiu i ftuar në një intervistë televizive duke folur për fushatën elektorale të zgjedhjeve të 14 majit, shprehur se Rama e ka vendosur veten në kryet fushatës sepse nuk e ka përcaktuar ende se kush do të jetë trashëgimtari i tij në Partinë Socialiste. Do ndaloj në disa elementë të kësaj fushate. E para që duhet krijoj një fushatë është besimi, e dyta është se nuk ka fushatë mes kandidatëve lokal, nuk ekziston as për programin, as çfarë ka ndodhur në 4 vitet e kaluara. Fushata është për mandatin e 4-të, figura e Ramës me të gjithë kryetaret e bashkive, po tregohet qartë se në PS ende nuk është përcaktuar trashëgimtari i saj, e ky fakt sjell që figura e Ramës është duke u përgatitur për pas datës 14 maj. Për faktin që fushata ka liderin dhe një kandidat për bashki, kjo i bie se njerëzit që kanë besim tek Edi Rama, po shikojnë liderin e PS si kandidat për mandatin tjetër, thot Baton Axhiu. Ky i fundit gjithashtu sulmon Erion Veliaj në fushatën e tij. Axhiu është shprehur se do t'i vinte turp, po të merrte mbështetjen atyre njerëzve që kanë dalë pro Erion Veliaj. Duke komentuar mesazhin e Rita Orës, Axhiu shpreh se ajo ja ka futur kot pasi jeton në një botë tjetër. Do ndihesha i turpëruar, po të kisha pasur për krajen atyre njerëzve, me thënë të drejtën. Nuk do të kisha pasur guxim të dilja në qytet. Këto ndodhin, por ndodhin me një arsye, ndodh për një çështje. Cila është çështja që e përkrahi një këngëtar. Problemi është se fuqia ime është e vogël në krahasim me ata. Pesha e fjalisë Rita Orës nga distanca për diçka është një lidhje personale pa pasur asnjë ndjenjë se çfarë duket. Është guxim me fol për një njeri për një vend nga distanca, ti mundesh me gjetë një moment tjetër për të lavdëruar dikë. Mënyra është e vrazhdësh, pashije. Duhet me pas guxim që pashijen ta vendosësh në fushat. Dhe çfarë më u thon këtyre njerëzve un, kur ka guxim njëri për t'i vendosur kush janë ata? Problemi nuk janë lidhjet private. Ashtu fjalisht nuk përdoren. Jeton në një botë tjetër Rita Ora. Jeton në një botë e çika e di se çfarë është PR-i. Ja ka futur kot, kot ja ka futur, thot Axhiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.